Tuk e i uruar polisit e rinë të pranuar Ministri Brendshëm Oliver Spasovski tha se me këto konkurs MPB është kujdesur për përfasimin adekuat gjinor dhe etnik. Ndësa zëvendësi i tij Agim Nuhiu konfirmon se nga 654 polisit e rinë, 160 janë shqiptar, apo 25% nga numri i përgjithshëm i atyre që janë pranuar. Unë të dua të ngjej krenari, dhe doa të ngjej mirësardhje për të gjithë ata të cilët ishin këtu dhe të konfirmojmë se të gjithë kandidatët shqiptar të cilët u pranuan në këtë gjenerat, të gjithë me sukses e kanë mbaruar kursin. Spasovski dhe Nuhiu theksojnë se MPB do të përkujdesit për përfasimin adekuat të shqiptarve dhe bashkësive tjera etnike edhe në konkursin që është në proces. Ministri Spasovski gjithashtu konfirmoi se ka bërë 11 ndryshime në pozitat udhëheqëse në MPB, nga 15 ndryrimet e lejuara sipas marrëveshjes politike, por i pyetur nga TVN1 se është përkujdesur lidhur me përfasimin edhe në këto poste, Spasovski me përgjigje. Nuk kam ndryshuar asnjë shqiptar në ndryrimet e fundit, do të thotë sa kanë qenë, aq janë. Ata që i vendosët, a ka ndonjë shqiptar? Nuk ka shqiptar që është larguar nga pozita, nëse nuk ka shqiptar të ndruar, nuk ka as shqiptar të vendosur. Katër nga udhëheqësit e posteve të larta në MPB janë në pushim mjekësor, por Spasovski u bëri thirrje që të kthehen në punë, për shkak se nuk planifikon të bëjë ndryrime në ato pozita. Në fjalimin e tij, ministri Spasovski nuk harroi të cekë edhe anketën e fundit të iniciativës për udhëheqësi, zhvillim dhe integritet të Evropës Jugullindore, sipas të cilës një numër i madh i popullatës beson se ka korrupsion në rradhat e policisë. Të njëjtën anketë cekoi edhe drejtori i Drejtorisë për Siguri Publike, Mitko Çafkov, por ai nënvizoi të dhëna tjera. Sipas tij, një numër i madh i popullatës besim më të madh kanë pikërisht tek policia. Sipas të dhënave të fundit nga Ministria e Punëve të Brendshme, në këtë ministri janë të punësuar rreth 11.000 persona, ku deri në vitin 2020 do të duhet të pensionohen 1.150 policë.